Lorenz, a e të punu diçka tash për këtë vitin 2024? A i keni edhe ju këto para vitit ri, para festës që i bënë ato gjiritorë? Jo, ne nuk kemi... E ne ka shumë. Këto programet e di... O, programet. Ne më shumë dhe me thënë të pak të në pjesën e dhjetorit jemi më shumë të mbushur me evente, me kompanive të ndryshme, me festa, po, fund vitit që na të po kompanit, po. Shumë që është engarkuar ashtu, nuk është se janë shumë këto emisione, po i qyë, si kur i bën një këto evente dhe fund vitit, gjirimet. Emisione private, e gjenë salën, e regullojnë. Me ndimi, ndimi, që është shumë e bukur. Ka nevoj. Ka nevoj. Muzikës popullore, zhonit popullore, do me thonë, ta nuk janë të bo mu as kong, as kur gjo nuk përnojnë se e presin këto, edhe i kam pa lek, se produksion i pagun. Videoklip. Produksion i mer ato të YouTube-ës klikimet. Kjo të del me një kolaj aty me tri kanktare. I hanë e gjashe dasma. Dasmat. Si plët kanktare të në Kosovë, 85 dasma i pota. Kuja qiva në 85 dasma, korregosh dy mujen. 60 ditë, po para ditë e mas ditë e sëmrin. Shumica rajnë. Po s'ka qenë me tret. Pastaj këta tatimores, tatimeve ku përshkojnë, mi dhejnë, gjasht i kumë posë. Këta dhe pas gjasht, bëjnë. Do me thonë me Irkencin, akoma bashkëpunani? Po, Irkenci është në krye. Ne me vërtet do me thënë jemi në menaxhim, jemi pjesë e studios, po kemi kryu një situatë që është, jemi familje madhe të ashtje dhe, sinqerisht do me thënë falenderus, edhe është, për mendimin tim, është një nga njerëzit që meriton duar drekitë më të madhe nga unë. Dhe dhe nga më. Falenderit. Sot të gjesh profesionist, absolutisht që ka, pa fund, Shqipëria, Kosova. Po, gjesh njerëz dhe familje është problemi madhë. E vërtet. Kjo ka më shumë rëndësi, muzika donë energjit mirë, që të dali muzike mirë. E përshëndesim Irkencin. Edhe është bo babi, a? Aha. Knaq, naga knaq, gjithë. Po, po, e di. Shto që... Dishka kote fundit ketë jëjën të martu, jëjën të bufmi, që ashtu në ola. Shte gjikë më spetske. Unë e dënë së e di, kote në Norvegji, njën Londër, njën Prishtin, 6.000, zërë. Unë e këmë bufmi të kësë ka post, në përkere, klima. U po e kënë zetë vod. Apë gjomët. E, po me gjomët. Sire, s'po fletë veç ka një. Jo, jo, unë qiko, se për mu paka shumë dijen gjitha. Merë qik me Stivin, se Stivi është jo, jo, pritë. Pas bullum. Ka edhe pak që Stivin. Qita tipa, qita tipa me bu me ushliru, po të falzej që që është problema një me i nali. Kanë do kështë rrallë folim, po po. Veç mos nga gjvishët. Jo, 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 jo. E, unë e kësha, unë e kësha posë qef pak me thy. Êshtë e the unë e kësha zhvesh. Jo, la. Posë qef me zhvesh një kong. Kështë e bugur. E bugur, ha?